je untimos tani im pas ka noodles pak e tem goto bema me ne her e kan formën ka qërret njëra qysh për rotullon ato tunën edhe lëshon jo shëshishme nuk ka fjall as një noodle pjatë sonal është tep shtelt është shonaj senet njëra vim kejt bashk e sto fije që jën trenta vup vup kejt dreda dreda prilimem kam befasu so herë që jën mundu i këmonger pa pritu nuk e din sa let marohen si të nin që uj i vlot për 3 minuta ajo bot të dëshia ku sa rot.